sërb të Kosovës, kryesisht të punësuar në institucionet publike të financuara nga Serbia, umlodhën në qendrë të Mitrovicës së Veriut të djelën më 16 janar për të përtestuar kundër vendimit autoriteteve të Kosovës për të mos lejuar një referendum sërb në Kosovë. Protestat u mbajtën edhe në disa komunat të tjera me shumit sërbe në Kosovë. Kryetare i listës sërbe, Goran Rakic, Minister për Komunitetet dhe Këthim në Qeverin e Kosovës, tha në protestë së sërbë do të votojnë në zgjedhjet e shpalura nga Serbia më tre për dhe paralemroj vendosën e reciprocitetit me Prishtinën. Raki i bëri thire bashkimit e Europian, shteteve të quintit dhe aleateve të tjerë në që t'i japin sërbeve në Kosovë të drejten e votës. Presidenti sërb, Aleksandr Vucic, pas votimit në referendumin e organizuar nga Serbia për ndryshimet kushtetuese në fushën e drejtsis, foli edhe për zhvillimet në Republikën e Kosovës. Vuqishta se Sërbët nga Kosova të reguan se vota e tyre paracet vot për Sërbin dhe jo për Kryeministrin e Kosovës Albin Kurti. A i tha se vendimi i Kosovës për të mëslejuar në bajtjen e këti referendumi dhe të ketë pasoja të më dha. Ndërko, Në një seans të mbajtur më 15 janar, antarët e Komisionit Republikan të zgjedeve të Sërbis, KRE, vendosën për mënyrën se si votuasit Kosovar do të mund të ushtrojnë të drejtën e tyre të votës në referendum për të konfirmuar aktin për ndryshimin e kushtetutës e Republikës të Sërbis e planifikuar për 16 janar. Transportin nga komuniteti Sërb në Kosovë është organizuar dhe qytetarët do të votojnë në grupë. Nisjet nga Mitrovica Veriori janë në orën 12.16 deputetet e kuvendit të Kosovës të shtunën më 5.000 janar kanë miratuar një rezolut që shprej kundështimin që në Kosovë të mbahen votime për një referendum të shtetit të Sërbis për ndryshime kushtetuese. Si pas rezolutës, mbajtja referendumit të Sërbis në Republikën e Kosovës që nënë sovranitetin dhe rendin kushtetues të Republikës të Kosovës është në kundështim me kushtetutën, ligjet e Republikës të Kosovës si dhe me normat e praktikat ndërkomtare.